Do të fokusohemi pikërisht tek bara fiskale, për do të bëjmë një krasim mes Shqipërisë edhe vendeve të rajonit, në mënyrë të veçantë mes Shqipërisë edhe Kosovës, dy ekonomi, dy kombe shqiptare. Në studio kemi Eduard Gjokutajn, ekspert fiskal, njëkohësisht drejtues i Altak. Zoti Gjokutaj, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. 6 prilli 2023 ishte data e lirisë fiskale për Shqipërinë. Do të thotë konkretisht një datë e lirisë fiskale? Ta serën për gjitha ta shqipërinë. Po, është një simbolizm në vetë vete që ndanë pjesën se sa punojnë individet apo dhe bizneset, pra ajo që quhet barë fiskale, për shtetin dhe pas saj date simbolikisht konsiderohet se punojnë për veten pavarësisht se taksa paguhen gjatë gjithë vitit. Pra, tregon në një farë mënyrë se sa e rënduar është në përgjithësi shoqëria me ngarkesa me barrën tatimore të ku këtu futen tatimet individuale, futen tatimet e qendrore që janë tatim fitimi, është totali, plus dhe kontributet të cilat janë detyrim fiskal në vetvete, pavarësisht se janë për qëllime individuale, dhe të gjitha këto së bashku përbëjnë atë që quhet barra fiskale, që në Shqipëri këtë vit ishte pak më lartë se vitin e kaluar. Sa ditë ka qenë? Por ishte, po ta llogarisim ditë, ishte 96 ditë, vjet ka qenë 92 ditë, pra i bie si vjet është 26.3% e prodhimit të brendshëm bruto, mënyra e matjes, dhe vjet ishte 26%. Ndërkohë, kjo është e mirë përsa i përket pjesës së rritjes për arsye se ndihmon buxhetin, por kuptohet që barra fiskale për individët do të thotë ngarkesë më shumë. Edhe këtu fillon të hapet diskutimi përsa i... Po me rajonin e katë, me rajonin e kanë më afër, këtë datë apo e kanë largë? Në fakt, ne kemi matur për gjithë pjesën e Ballkanit perëndimor, ose më sakt kemi llogaritë, ose matjen e kanë bërë vetë qeveritë përkatëse. Dhe neve jemi të parafundit përsa i përket asaj çfarë duhet të kishim. Në aspektin e forcimit të një buxheti dhe mënyrës se si duhet të operohet me normat që ka menuja tatimore, duhet të ishim më lartë për arsyen e thjeshtë se nuk kemi normat lira tatimore. Ka më poshtë se ne mali i zi, për shembull, në shumë aspekte, qoftë në tatimet direkte, qoftë në tatimet për individin ku futen dhe kontributet, dhe ndërkohë mbledh më shumë. Po kështu Bosnia, pra, e cila ka zgjeruar bazën e mbledhjes të ardhurave. Ka zgjeruar bazën e mbledhjes së të ardhurave, nga ana tjetër performon më mirë administrata e cila lufton evazionin dhe merr nga evazioni ato lekë që i mungojnë, dhe në këtë mes kuptohet që konsekuenca është zgjerimi i bazave dhe e rëndësishme është që të tentohet të dilet nga barra e tatimeve mbi konsumin, pra TVSH dhe akciz, te barra e tatimeve individuale, pra personale, por jo vetëm mbi punën, dhe këtu meriton një diskutim më vete, por mbi të gjithë atë lloj kontingjenti që ligji i parashes i subjekte për të paguar. Ne jemi në një periudhë ku kemi shpesh ndryshime të taksave, dhe tash edhe në kuvend është duke diskutuar ligji për taksat e reja kombëtare. E kemi, ose më sakt, e bëjnë ndryshimet e shpeshta fiskale në një vend më të vështirë për qeverinë, sepse lufta kundër formalitetit ka qenë kryefjala për shumë vite, por sërish baza datimore mbledhjes së ardhurave vjen të jetë, ose nuk është gjithë përfshirëse. Ndryshimi, kur bëhet, duhet matet mirë, duhet analizohet, dhe tashmë nevoja konsultimit nuk është më një dëshirë, por është një nevojë imediate për arsye se analiza bazuar mbi konsultim e pjek më së miri gjën dhe për efekte dytësore dhe jo siç ka ndodhur, rëndon dhe vazhdon të ndodhë e njëjta mendësi që më së pari në çdo ndryshim shikohet xhepi i shtetit, pra buxheti, dhe pastaj dhe interesi publik po teproj diçka. Kjo lloj qasje ka rezultuar në një mosbindje për të paguar me pajtueshmëri vullnetare siç ka strategjin, pra nuk shkon për shtat as me ato dokumente që vetë qeveria miraton që nëpërmjet miratimit të një politike ajo kërkon që të rris pajtueshmërinë, pra njerëzit të vend të paguajnë atë që kanë detyrim të ndërgjegjësuar, por pasi ti u ke krijuar kushtet, në momentin që ke lënë shumë hapësira në aspektin e barazisë tatimore, pra informaliteti që thatë që ka të paregjistruar, apo ka dhe individ që nën deklarojnë, apo dhe format të tjera që fshihen brenda subjekteve formale, të gjitha këto ndikojnë atë procesin e pagimit të detyrimit përkatëse. Nga ana tjetër, momenti që nuk duhet parë vetëm politike taksave, për arsye se ajo është një politikë e cila vjen
jo parsore, më së shumti ka shumë politika regulatore të cilat ndikojnë mbi biznesin, dhe këtu kam parasysh pjesën e çdo institucioni i cili imponon rregullat e veta sektorëve përkatës dhe u dikton dhe mënyrën se si të bëjmë biznes. Për të mos përmendur vitin për mua deri diku të zi të 2022-shit me kufizimin e lirive ekonomike e cila tregoi që ekonomia jonë nuk është në ato faza lirie, se po të ishte në atë do kishte refuzuar, do kishte kundërshtuar të lloj qasje e cila deri diku ndikoi gjithë ekonominë, edhe pse u mblodhën të ardhurat buxhetore pra, por erdhën për shumë arsye të cilat neve akoma nuk kemi një konfirmim nga qeveria, a erdhën sa erdhën nga inflacioni, si tregues nga tatimet indirekte, sa erdhën nga shtrëngimi i evazionit dhe sa erdhën nga fiskalizimi dhe gjithë ato reforma që qeveria ka ndërmarrë vitet e fundit për të luftuar pikërisht fenomenet negative. Të gjitha këto së bashku do të na jepni një panoramë që secili ta adresonte më së miri dhe atë pjesën e qasjes dhe në këtë mes, momentin që paketat fiskale janë bërë mod jo për interesa të biznesit përgjithsisht, por për interesa për modifikime të administrimit të gabuar apo për një buxhet më shumë, e gjitha kjo konkretizohet si rasti më i fundit i ligjit tatimit mbi të ardhurat që përfshin të dy kategoritë, i cili edhe pse pati një konsultim, por janë konsultime që më së shumti nga sa duket bëhen për të na parë që për konsultohemi, sesa të dëgjojmë me argumentet tona. E nuk mund të themi. Në gjykat kushtetuese, të paktën kështu thanë grupet e interesit. Kjo është një kostoshtesë për arsye se krijon një çorientim të madh në treg, i lësh tek atyre që janë abuziv, të jenë edhe më abuziv akoma dhe s'u ndjen fare për çfarë politike miraton, dhe nga ana tjetër çorienton dhe krijon kaos, për të mos thënë pastaj që ajo kategori e cila do t'i nënshtroj tatimit që janë profesionistët e lirë, tashmë janë të diskriminuar raport me kategoritë të tjera të cilat për shkak të një vendimi politik i cili nuk kishte ekonomin parsore për përjashtimin nga taksat, deformoj gjitha të politik të bërë ndër vite për edukimin e tyre, dhe në momentin që ti e nxjerr dikë nga konturet e një ligji, normale që ti e ke nxjerr nga ajo pjesa e kujdesjes tatimore, për arsye se ne s'kemi një administrat që i rri në qark. Nga ana tjetër, i kthe në kundështar nuk është e nevojshme, është kosto shumë e madhe dhe ata që mund të ishin aleat të qeverisë. Pra, gjithë këshilltarët fiskal. Mund të rrisë evazionin fiskal. Gjithë, po në kulturën tonë të dobët normale që ti e stimulon. Ndërkohë, Blerta Lata, gazetarja e emisionit, ka përgatitur një material mbi të gjithë gjetjet e altaksit mbi barrën fiskale, shohim dhe fokusohemi pas rikimit të studiut. Përgjatë vitit 2022-2023, qeveritë e Ballkanit Perëndimor shfaqën pasiguri deri në mosveprime për zgjidhjen e ngërçeve të mbartura nga reformat e filluara vite më parë. Produktiviteti i dobët i reformave po jep ndikim edhe mbi barrën fiskale për vendet e Ballkanit Perëndimor. Sipas një raporti të Altax, konstatohet se sektor të ekonomisë janë të ekspozuar në pastrimin e parave në sasi të konsiderueshme të prodhimit të brendshëm. Kjo ka ndikuar edhe në politikat fiskale dhe rregullimet në favor të tyre. Qëllimi kryesor i një sistemi kombëtar tatimor është të gjenerojë të ardhura për të paguar shpenzimet e qeverisë në të gjitha nivelet. Për shkak se shpenzimet publike priren të rriten të paktën po aq shpejt sa produkti kombëtar, taksat, si mjeti kryesor i financave të qeverisë, duhet të prodhojnë të ardhura që rriten përkatësisht. Tatimi mbi të ardhurat, mbi shitjet dhe mbi vlerën e shtuar në përgjithësi plotësojnë këtë kriter. Tatimi mbi pronën dhe tatimet për artikujt jo thelbësor të konsumit masiv, si që janë produktet e duhanit dhe pijet alkolike, nuk po e bëjnë këto. Ndryshimet në detyrimet tatimore që nuk përputhen me ndryshimet në shpenzime, zbusin luhatjet ciklike të çmimeve, punësimit dhe prodhimit. Një qasje më aktive kërkon ndryshime në normat tatimore ose dispozita të tjera për të rritur efektet anticiklike të ardhurave tatimore, por të studiuara për të shërbyer ekonomisë dhe publikut dhe jo politikanëve dhe lojrave të tyre për pushtet. Theksi mbi rritjen ekonomike nënkupton nevojën për të shmangur normat e larta të taksave marginale dhe devijimin e burimeve të shkaktuara nga taksat në aktivitete relativisht jo produktive. Pra, jemi rikthyer sërish në studio, zotë Gjokutaj, në lidhje, ne folëm përsa i përket barës tatimore, por njëkohësisht, edhe sa ne paguajmë për shtetin për gjatë 12 muajve dhe ne kemi 96 ditë. Por përsa i përket edhe të ardhurat tatimore ndaj prodhimit të brendshëm bruto me zvendet Ballkanit Perëndimor, si renditemi? Kjo tregon njëkohësisht edhe eficiencën e administratës, kam përshtypje. Për ta thënë pjesën e thjeshtë mënyrës se si të gjitha janë të pozicionuara karshi
prodhimet brendshme bruto të vendeve të tyre, për arsye se ashtu matet, neve jemi në vend të parafundit duke lënë në vijimsi në 5 vitet e fundit paktën, pavarësisht se ne kemi analizuar të paktën një dekadë këtë tregus, jemi të parafundit çfarëdo politike të kemi bërë, çfarëdo nxitje të kemi bërë për investimet e huaja, për arsye se përmenden raport, çfarëdo teknologjie të kemi futur në aspektin e asaj çfarë synojmë, neve kemi ngelë parafundit dhe nuk lëvizim nga ky vend dhe Maqedonia ngele dhe ajo më si për nesh, dhe janë tre vende në Ballkan të cilët janë gjithmonë lart, po janë shumë lart, jo lart, janë domethënë 12 pikë më lart se sa ne që bën dallim të madh në aspektin e asaj çfarë quhet barta timore për të shëndoshur buxhetin dhe për të shpërndarë shpenzimet. Para se gjithë fillimi Serbia renditet ndër të parat, Mali i Zi renditet për arsye se në fakt ne nuk mund të kemi një ngjashmëri në aspektin e krahasueshmërisë, është vend i vogël dhe ka shumë të vogël atë portofolin e ekonomisë, se varet kryesisht nga turizmi, siç varemi ne në rastin e energjisë nga shiu. Por Maqedonia që mund të ketë disa ngjashmëri me ne, ka një produktivitet më të fortë tatimor, edhe pse nuk ka ato lloj të themi burimesh që mund të ketë Shqipëria për sa i përket pjesës së burimit natyrore ku do të ishin rendet të tjera, burimet mbi toksore ku kemi një bregdet që Maqedonia se ka, a Serbia jo e jo. Dhe kemi edhe një ndërthurje gjeografike, arsye se kjo luan pesh në aspektin e investimeve të huaja që mund të vinin. Në fakt edhe investimet e huaja që kanë ardhur vinë më shumë në portofole të orientuara jo siç ka nevojë ekonomia, por siç kanë interesat ato biznese që vinë në sektorin e shërbimit, telekomunikacioni që keni parë, dhe ato investime detyruara që kanë qenë në vitet e fundit për sa i përket gazit, për sa i përket disa sektorëve të cilët lidhen më shumë me pasuritë e paluajtshme. Pra, e gjitha kjo është ajo çfarë mund të quhen investime të huaja, pavarësisht se si vlerë janë lartë, pra ne jemi në vend të dytë. 1.37 miliard euro në vitin e kaluar, është Serbia me 4.3 miliard euro dhe vinë gjithë pastaj 800 milion, 700 milion, edhe Kosova ka një rritje të saj. Por çfarë kanë prur? Realisht janë investime. Çfarë duhet na binin në gjithë këto vite, të paktën se nuk mund të marrësh produktin në një vit, duhet na binin më së pari një rritje të volumeve të ekonomisë për të shprehur në një rritje të prodhimit të brendshëm bruto, të paktën në krye të 2-3 viteve pasi investimi hyn në lojë. Faktikisht juve i keni parë se atë bëni për ditë që prodhimi brendshëm bruto toni vërtitet diku te 2 deri në 3% një mesatare. Për te asaj se çfarë ka në strukturën e tij. Pjesa tjetër janë vendet e punës. Me llogaritë të përgjithshme për të hapur një vend të ri pune, duhen deri në 15.000 euro, dolar, s'ka rëndësi konvertimi, por dhe për të mbajtur duhen dhe të ca kosto shtesë që janë 10.000 dolar. Të gjitha këto në vlera, kush do mund të bëj pjestimin, do të nga këshim prodhuar një fuqi punëtore shtesë në Shqipëri, shumë të lartë nga kjo që kemi. Dhe këtu tregon se ku investohet dhe çfarë na prodhon në aspektin ekonomik. Dhe në aspektin e pagave është një problem i cili është i nxehtë nga kau i diskutimit sektorit publik, po të kishim nivele të një fuqie punëtore të mirë pajisur me aftësi për tregun, jo aftësi, të kishim teknologji nga bizneset private të cilat t'i aftësonin dhe trajnimet ju do t'i keni trajtuar, janë shumë dobët, për arsye pse ekonomia jonë është ekonomi që nuk ka prodhuar biznese të qëndrueshme, nuk ka dinamizëm që e kemi përmendur dhe bashkë kuptimin që një biznes të ketë një kozgjatje, të jetë zgjeruar, të jetë rritur, të jetë bërë konkurus. 85% e bizneseve shqiptare janë mikro, ku futen të vetë punësuarit, dhe biznese të vogla të cilat nuk arrin dot të mbajnë vetë vete në aspektin e konkurrueshmërisë, për të mos përfshirë këtu bujqësinë e cila i duhet të bëj 2-3 procese pune jashtë bujqësisë për të mbajtur atë. Dhe që tashmë po përballet me largime masive. Të gjitha këto çfarë bëjnë strategji dhe të gjitha këto çfarë ndërtohen si politika, në vend që të synojnë pikërisht tani dhe një fenomen tjetër, arsyem pse migrojnë fuqia punëtore nga këto biznese apo nga këto zona, në fakt strategjitë janë atë me atë qasjen e optimizuar që jemi mirë, kur në fakt ne sot dolëm në mënyrë figurative me një qasje për sa i përket, është si dielli që shkëlqen por nuk të ngrohë. Pra, në mënyrë figurative s'kam si ta përshkruaj më mirë këtë pjesën e ekonomisë tonë, e cila nuk është se nuk performon, por performon thën me gjuhën tashmë të ndërkombëtarëve poshtë kapaciteteve. Kjo do të thotë që defekti nuk është thjesht i biznesit. Defekti është i politikave që duhet të orientojnë bizneset dhe t'i mbajnë të qëndrueshme në përgjithë asaj, jo politika të ndryshueshme vit për viti,
dhomat e tregtisë e industrisë po qirren tashmë. U bën katë bashkë për ngritur zërin. Neve që jemi këshilltar biznesi plus dhe pjesa e ekspertizës civile e shikojmë si domosdoshme pasi e studiojmë fenomenin dhe jemi pjesa e oponencës që i themi qeverisë që kjo nuk bëhet për arsye se nuk vlen. E gjitha kjo tashmë ka ardhur momenti që qeveria duhet të ketë gjithë përfshirje, jo dy linja. Pavarësisht këtyre këshillave dhe këmbanave alarmi që po kur intereson na dëgjon, por me pakicë. Dhe kjo pakica nuk vlen për arsye se nuk ka kohë për të vijuar me këtë lloj qasje që neve quhemi si zëri që kritik që nuk vlen. Çdo zë duhet dëgjuar për të vlejtur dhe për të shërbyer asaj që është interesi përbashkët. Ato që nuk vlen, secili mund ta bëj vetë llogarinë dhe nuk ka nevojë të harxojmë kohë duke bërë biseda të tilla që ende vjet politika mbi ekonominë. Tani, po, ajo. Duhet jetë ekonomia e lirë që duhet mbizotëroj. Pa diskutim. Ndërkohë, një tjetër pikë është barra tatimore që krahasohet, që analizohet në këtë raport, barra tatimore midis Shqipërisë dhe Kosovës. Ka ngjashmëri apo ka diferenca? Ne nuk se kemi shumë ngjashmëri. Barra tatimore e Kosovës ka një minus në kuptimin e strukturimit siç se nuk ka fonde të e sigurime shoqërore, pra ato kanë fonde pensionale tërësisht private dhe kjo është një temë diskutimi më vete dhe në aspektin e mënyrës se si po performojnë, kanë problemin e varësisë ekonomisë tyre nga tregtia dhe shërbimet, e cila sado qoftë nuk gjeneron vlera të shtuara më shumë se sa që mund të gjeneroj brenda pjesës së konsumit. E gjitha kjo diktohet pastaj në rastet e inflacionit të importuar, duke vënë vështirësi dhe e vë ekonomin të tillë të varur nga ato çfarë diktojnë të huaj. Ndaj duhet një qasje prodhuese dhe sidomos pastaj të shfrytëzohen këto nismat që janë të tregtisë lirë për te asaj të Ballkanit të hapur apo të tjera, të cilat efektivizojnë burimet e qëllimi është që për te efektivizimit të burimet të një palëve, pra bëhem komplementare, po marr energjinë, ndërsa ne prodhojmë me hidro, ata prodhojnë me qymyr. Ka pas përpjekje, pa diskutim për të harmonizuar, por efektivizimi i sektorëve të caktuar ku Kosova mund të jetë më mirë për shembull në pjesën e programimit të IT-s apo në pjesë të caktuara që janë tendencë kos, mund të ishin optimizuar më mirë burimet, por duke qenë dhe pak shqiptar që secili do atë promovimin e vet, kuptohet që ngelen dhe pengi momenti dhe politikës ditës dhe natyrisht që Kosova po performon mirë, por dhe ajo ka ato kufizimet për sa i përket varësisë ekonomike. Ndërkohë Shqipëria duhet ishte histori suksesi në vetvete, për ato çfarë ne përmendëm, për gjithë burimet e shpërdoruara që kemi, të cilat duhet prodhonin vlerë të shtuar në krye të 30 viteve të para. Niveli i papunësisë, thoni ju në raport, ishte më i ulur në 2022-shin krahasim me 2021-shin. Dhe në Serbi është 9.4% fuqia punëtore, në Shqipëri 10.5%, Kosovë 24.2%. Po, Kosova është problematike për sa i përket fuqisë punëtore, për arsye se është pikërisht kjo lloj strukture ekonomie e cila nuk arrin dot të përthithë të rinj dhe natyrshëm që ndikon në numrin e lartë, plus dhe problemeve që kanë në aspektin e shtetformimit apo shtetforcimit më saktë. Ndërkohë Shqipëria vërtet ka atë numër të ulët, por duhet parë në kontekstin një të paksimit popullsisë, që po ta shikoni me statistika se me pjestime dalin të dhënat, ndikon deri diku, nuk them se nuk është aktivizuar fuqi punëtore, por problematika më e madhe dhe shqetësuese ngelet që pjesa e moshës 15-29 vjeç ka një nivel papunësie gati dy fishin e asaj që është mesatare. Pra, në mesatare jemi mirë, por nuk jemi mirë aty ku duhet ishim mirë. Jemi keq aty te pjesa e të rinjve dhe nga ana tjetër dhe mënyra se sa prodhojnë në vlerë të shtuar për të ardhmen. Pra, cila është tendenca e tregut të punës me problematikat përkatëse për te nismave që janë marrë për të përballuar të ardhmen. E ardhmja me këto lloj kushtesh është shumë e vështirë për përballuar, për arsyeën e thjeshtë se kemi një treg me fuqi të ulët punëtore, kemi mos respektim pothuajse të marrëdhënieve në punë, pra standardit të punës, që janë shumë të rëndësishme për ta mbajtur të lirë, të lidhur një individ apo një punonjës dhe nga ana tjetër dhe për të krijuar një premisë për të ardhmen. Të gjitha këto janë të nevojshme për të adresuar sa më shpejt edhe të ndërlidhura, jo tek e tek se nuk e hapin efekt. Dhe janë profesione afatshkurtra, për shembull në shërbim. Po dhe ekonomia jonë me shërbime me tregti është, por ka edhe një farë prodhueshmërie për shkak të asaj çfarë ne kemi dhurat nga Zoti, burimet natyrore, të cilat aktivizojnë një pjesë të mirë të fuqisë punëtore bashkë me nën kontraktimet që lidhen me ta. Ndërkohë problemi jonës që si është ekonomia sot, nuk duhet të jetë nesër.
Varsia që po kryohet te sektori ndërtimit i cili tasmë nga sa u past krye fjala e zhvillimit ekonomik. Ai së bashku me është pa diskutim që mban statistikat gjallë siç i mbajtin vitet 2008-2011, por nga ana tjetër me mënyrën se si organizohet ky sektor i cili është sektori mbyllur, nuk krijon ndërlidhje me sektor të tjerë për të zhvilluar eksporte, pra vepron ndërmjet vetvetes. Dhe në një moment të dytë kur si lindën fluskat në Amerikë, mini fluska shqiptare ekspozuar tashmë me atë çfarë ne analizojmë me kredit bankare, me pjesën e mënyrës se si problematikat e pastrimit parave janë permanente, për mos të thënë që kjo rritje e befte çmime në disa zona tregon pa dyshim jo më kërkesë ofertën e tregu, po tregon para të vrullshme që nuk lidhen më me tregun. Strukturat e Bashkimit Evropian, atëre nuk mund ta quash një zhvillim të shëndetshëm të varësinë që ka dhe e gjitha kjo mund të krijojë probleme nesër për sa i përket atyre që janë të lidhur me këtë sektor, po dhe gjithë të tjerëve të cilët kanë ndërlidhje indirekte dhe duke e bërë ekonominë dhe njëherë jo një 97, por një ngjashmëri të tillë dhe Shqipëria nuk ka më nuk i kishte as me pandeminë fuqinë që të përballojë dhe një tjetër lloj qasje dhe zgjidhja. Është prodhimi, rritja e prodhimit, pra përqendrimi jo prodhimi i thjesht, por rritja e produktivitetit e prodhimit, se prodhimi është njëri krah, kemi prodhimin bujqësor, por po të shikoni në statistika, pesha që zë bujqësia në Shqipëri po vjen në rritje. Ka qenë 20%, ka vajt gati 22%. Ndërkohë, po të marrë Serbinë ka 3-4% peshën, por ka produktivitet që më të lartë sa arrin të eksportojë të ne produkte bujqësore. Kjo tregon që ata nuk investojnë thjesht të mbajnë sektorin gjallë, por ta bëjnë produktiv, konkurus dhe të rrisin vlerën. E gjitha këtu në Shqipëri, neve akoma nuk po arrim ta shikojmë dhe këtu të gjitha çfarë janë politikat të i parë treshit aktualisht, skemë mbështetjes kombëtare që ul që ju e keni trajtuar. Edhe të gjitha politikat regulatore që kanë çorientuar tregun, do kanë thënë ekspertët e fushës, në aspektin e analizës së gjithë këtyre faktorëve, ta e bëjnë sektorin tashmë të tillë të vazhdojë të lëngojë, jo ai sektor që mund të prodhojë atë çfarë është premtuar 1 miliard euro eksporti, por ne nuk na duhen vlerat. Ne na duhet ajo çfarë ka brenda. Për arsye se është tamam. Është një sektor që mbetet në pjesën më të madhe informale dhe besoj kjo është arsye. Po nuk i ke gjithë problemet kryesore. Të lëndet para, pra, për kostot e ulta, fuqin punëtore të cilës ta lidhesh me të armen, dhe rinia, nga ato që farë ne kemi parë për bashki, nuk është e lidhur me tregun bujqësor, se keq paguhet, dhe nga ana tjetër nuk është aspirata e rinis tonë që ngjan me rinin e gjithë vendeve, të punojnë në bujqësi, në këtë lloj bujqësie, do të punojnë në vende pune të tilla që të japin shpresë për të ardhmen, për arsye se e lidhë me familjen e ardhshme të tjera elemente. Edhe ata që punojnë shkojnë si punëtor sezonal në shtetet fqinje. Po shkojnë për arsye se ata e kanë shumë të thjeshtë ekonomike, po ka disa aksioma për sa i përket pjesës pse migrojnë, janë aksioma ekonomike ose sistem kolona ekonomike që ka brenda standarde ulte të gjitha ato çfarë ka ekonomia, janë pjesa e edukimit, pra pjesa profesionale se sa i ndihet këtu dhe një pjesë e mirë ikin pikërisht për të aftësuar profesionalisht që në shkollë të mesme e deri në shkollë të lartë te tregon dhe indeksi konkurrueshmërisë, është pjesa sociale, pra shërbimet shëndetësore, shërbimet e tjera për fëmijët e për gjithë ata që kanë komplekset e tyre dhe pjesa politike që ka lidhje me këtu, edhe me politika personale që duan të lëvizin për arsye të ndryshme bashkime familjare, por dhe pjesë politikës ditës e cila lodha të pjesë e cila indikon, pra gjitha këto së bashku duhet përbënin themelet e një politike të re për të adresuar zgjidhjet që të paktën të minimizohet, se nuk mund të frenohet pa diskutim. Pa por është problemi i madh. Por nëse ka kushte më mira këtu, sigurisht që u pranua një herë, se në fakt duhet të ishte pranuar një zëri që në fillim, atë këtu lidhet me sinqeritetin se sa politika ka vendosur të jetë sinqert me gjithë qytetarët dhe nga ana tjetër për të bërë analiza të cilat të çojnë në këtë lloj qasjes që ne po i diskutojmë dhe se cili i pranon si pas asaj që listoni inflacionin si një ndër ndikuset më negativ për frenimin e ekonomisë në Ballkanin Perëndimor gjatë 2022-shit. Po inflacioni është armik për arsye se është kosto shtesë për qeverinë të shmirë se u po. Në një farë mënyrë i shërben dhe inflacioni është ngushtësisht i lidhur si element me kursin e këmbimit dhe me politikën e bankës normat e interesit. Të tre këta elementë së bashku ndërthurin atë çfarë po bëjnë gangrenën e momentit në Shqipëri, pse
na ato që farë ju e përmëndi, eksportusit tashmë ndihen të diskriminuar se është një situat e kursit të këmbimit jo më një mujore, dy mujore, po bëhet vjetore. Dhe sa do rezervat kënë pasur, sa do të shfrytëzojnë oportunitetet e tregut jashtë bazuar mbi kontrata dhe ata mund përdorin atë pjesën që janë rritur çmimet, natyrshëm që eksportet tona janë eksporte të brishta, nuk janë eksporte që mund të konkurrojnë kaq fuqishëm dhe pa to nuk dohet. 25% than nga sektori fason ka qenë humbja nga kursi i këmbimit. Po pikërisht do humbë gjë konsiderohet. Dhe që në këtë mes nga ajo çfarë nxjerr si deduksion nga raportimet e deklarimet e qeverisë që në një farë mënyrë është pasur si sukses që arritëm të kemi këtë lloj kostot ulët për borxhin publik. Jemi të vlerësuar nga Moody, nga këto çfarë janë të tjera. Neve nuk na vlen këto si qytetar. Neve na vlen që në fund të ditës te pjesa e inflacionit, lekët që marrim, qoftë me rritje, të na ngjelen më shumë, pra është ajo ardhë disponueshme që pasi ke paguar gjithë këto çfarë janë detyrimet tatimore, dhe, ose kursimet. E ardhura reale të ngjelet diçka më lartë se çishte. Në fakt, se gjitha këto që po thuhen tani për rritje pagë do bëhen në 2 vite, janë premtime ende, nuk janë bërë. Ende nuk kanë hyrë. Presin që të ketë një tjetër qasje, sektori privat i cili ai shqetësimi më i madh që duhet të ndërhyjë qeveria se si të dialogojë me punëdhënësit, që ata pastaj të dialogojnë për një kontratë të re sociale me punëmarrësit se nuk mund të ndërhyjë dot qeveria pavarësisht në cilin kombëtar të punës te kontratat e punës. Por kontratat e punës kanë rëndësi për arsye se aktualisht nuk zbatojnë ato që kanë. E dyta, duhet të forcojë pjesën e sindikalizmit e cila është domosdoshmëri dhe luan rolin e saj për të rritur ato marrëdhëniet e punës që të jap ndikimin dhe nga ana tjetër, duke rritur dhe aftësimin e punonjësve, rrit vlerën dhe e bind privatin që unë atë punonjës që marr tashmë më vlen. Pra, kam investuar në përgatitjen e tij. Me pagën minimale, paga minimale nuk është zgjidhja, është fillimi i një dialogu për arsye të pa konsultuar, është për arsye se ajo është pagë jetese. Dhe paga minimale, çik më poshtë saj, kemi themelet, kemi minimumin jetik që është që se kemi 70-80%. Por de facto pranohet derisa është rritur paga minimale, ai e merr spunton nga niset, sigurisht. Bazën ai e merr nga minimumi jetik, i cili duhet se zbën ta marr dikush dhe i takon qeverisë socialiste e cila bazohet në ideologjia në ndim për të filluar të ridimensionohet ndryshe edhe buxheti pavarësisht hallëve. Për ndryshe, nëse themi që buxheti është gjithmonë në vështirësi, nga njëra anë pranojmë që ti nuk po i paguan, se derisa thua që nuk i paguaj se është buxheti i vështirësi, su jep hakun, dhe pensionistët paktën janë shtresa e diskriminuar, dhe nga ana tjetër kjo ka për të ngelur gjithmonë pengi projekteve që qeverit synojnë të jenë me qasje elektorale dhe gjithmonë do synojnë për të investuar infrastrukturën e cila na mbush mendjen që po punohet dhe arrin. Është tjetër diskutim se si vendosen dhe këto te pjesë buxhetit të prioritizohen. Ndoshta mund të ishte më mirë që të pagueshin kategoritë të caktuara për pensionet dhe të alternohet me atë që përmendet tashmë për tregun privat i cili është domosdoshmëri se nuk mundet më skema aktuale ta mbajë gjithë të kontingjent me evazionin brenda, me sa do të rrit punoj qeveria, ne e thamë sa kontribuon në barrën fiskale, nuk kalon dot më shumë se sa vendin e parafundit. Nisur nga gjithë këto shqetësime, duhet i vërë përpara dhe këto të jenë objekti dialogut jo me popullin, në radhë parë me ata që punojnë, që kanë dorë diçka. Po bëhen takime nga ana kryeministrit dhe bizneset. Po bëhen, por duhet bëjmë ata që japin mendime, jo me ata që tundin kokën, për arsye se këto takime janë bërë gjithkohës dhe në këtë moment nuk i shërben shëndoshjes së asaj që quhet dialogu me atë pjesë të ekspertizës të shoqërisë, të gjithë media, të cilët duke qenë në një sinkron, se juve vetë ndjeni që ka një sinkronizim ose një konsensus të gjithë në gjithë këto që themi. Nuk është se jam unë një njerëz që i them apo është një organizatë apo ka një sinkronizim se i bashkon e përbashkëta këtyre, po themi dhe e shprehur kjo ka qasjen se një shoqëri ndryshe nuk mund të ecë pa këto lloj qasje të cilat shëndoshin marrëdhëniet e Zot Gjergjuta, kemi edhe indeksin Gini dhe pabarazin. Dihet që Ballkani Perëndimor është një ndër zonat më të varfra paktën në kontinentin europian. Por mes neve, si është situata mes vendeve të Ballkanit? Indeksi Gini është një tregus, po, për pabarazinë. I rëndësishëm për të treguar pikërisht atë që thoni dhe neve nuk jemi në përmirësim të tij me vitet që kanë ardhur, për arsye se kjo duket më së pari një herë në depozitimin që kanë 1% të caktuar nëpër banka, ku 4% kanë më shumë se sa 70-80% të gjithë kursimeve të shqiptarëve dhe kjo është njëri nga tregusit. Tregus 90.000 ishin në bosh. Po. Llogari bosh.
tregusit e tjerë janë të tilë që tregojnë pjesën si shpërndahet ajo çfarë mblidhet dhe pasuria në përgjithësi kombëtare për të zbutur sado pak ato lloj kostos që kanë stresat që kanë pamundur të kontribuojnë për veten e tyre, dhe këtu flas qoftë për ndihmën ekonomike, qoftë për elementë caktuar të familjeve që janë në nevojë, qoftë edhe për bizneset. Pra, në logjikën tonë, nga gjithë çfarë diskutojmë, dy janë qasjet që qeveria duhet të kishte në vëmendje. Një qasje duhet të kishte bizneset e vogla dhe të mesme për t'i asistuar për arsye se përbëjnë pjesën vitale të çdo ekonomie, do çdo. Sigurisht. Dhe këto shërbejnë dhe si end komunikimi për bizneset e mëdha, të cilët tashmë kanë dhe partner ose klient të tyre, njerëz më të ose biznese më të forcuara dhe zbardhet edhe më shumë shoqëria duke asistuar ata. Por kjo do një politik jo me këtë mënyrë tregu financiar siç kemi ne, për arsye se tregu financiar në respekt të kësaj qasje së parë nuk arrin dot të financojë bizneset e vogla, për arsye se janë shumë të kushtueshme për të, dhe nga ana tjetër do të ai projekte të mëdha dhe koncentrimi në pak banka në fakt nuk i shërben shëndosjes së një ekonomie si kjo jona, dhe ne jemi shprehur dhe me një analizë të përcaktuar, kemi marrë modelin gjerman i cili ka suksesin e vet, pikërisht se mbështeten ato bankat e vogla në mënyrën se si vete kapilar në nevojat e njerëzve dhe e gjitha kjo do ndihmoj, po ndihmove biznesin e vogël dhe të mesëm, të cilin besoj ju e keni trajtuar shumë herë, natyrshëm që nëpërmjet kreditimit ai ka mangësi. Pjesa tjetër do ishte qasja ndaj stresave sociale, duke e llogaritur mirë dhe në raport ne kemi përmendur se si shpërndahet buxheti. Pra buxheti do një shpërndarje me një planifikim afatmesëm, për arsye se nuk mund të iket dorë nga ato çfarë janë planifikuar, vizionare që një pjesë e mirë të mos bëhet në këtë formë një herë shumë në formatin e menjëhershëm, por pasi të jetë parë gjithë ato çfarë ka mundsi buxheti, të mobilizoj burimet. Sektori privat ka goxha burime dhe në Shqipëri ka goxha burime të lira të cilat përbëjnë shtytje për nismëna si amnistia fiskale. Normalisht do merre amnistia fiskale, po mos kishte burime. Edhe apo për lërat e fatit, për kriptomonedat, dhe gjitha këto burime vijnë në dispozicion formalizimit duke i ndihmuar dhe buxhetin, duke ndihmuar të formalizuar siç bën gjithë bota e zhvilluar tashmë dhe duke e rritur pak konsumin për arsyeën e thjeshtë se konsumi është dashur pa dashur edhe për vitet e tjera, krye fjala e prodhimit bërshme ekonomisë. Dhe duke e shmagim do të ne këtë, përsa ko nuk kontribuon në ekonomi faktor të tjerë. Të gjitha këto së bashku, po të bëshim të sinkronizuara se tek e tek, ose veç e veç, nuk kanë atë loj efekti, duhem bërë. Dhe me një gjithë përfshire që ne kemi këtu në krye fjalë si altax, për asfye se shikojmë si pjesën që ne nuk kemi që të nëndaj. Pavarësisht se qeveria shikon punë vetë, neve punën tonë, për puna jonë është vendi ku po rrim. Patjetër. Dhe kjo është qëllimi që neve bëjmë këto raporte jo thjesht për të thënë fjalë. Është 12 vit apo jo? I 12 po. Që ju analizoni në mënyrë të tillë. E bëjmë pikërisht për të thënë që shiko, ne meritojmë më shumë se vendi para fundit. Njësoj si në futboll apo në kampionate të tjera dhe kemi këto lloj mundësi që ti diskutojmë se kuptohet që ka këndvështrime të ndryshme për të parë terezin dhe një transparencë për qytetarët e cilat duhet kalojnë në përmjet të syrit të ekspertizë apo syrit të një niveli që disi t'ja zbërtej. Pra syrë se zëri vërtetës nuk është vetëm zëri qeverisë, duhet jetë një zë tjetër zëri biznesit, si pas organizatave, dhe ky pastaj dhe zëri i atyre që ka në interesat saktuar si pas grupimet të ndryshme. Të gjitha këto së bashku, duhet përdore në këtë loj qasje që neve kemi futur në raport edhe me pjesën e tërheqjes investimeve të cilat nuk mjaftojnë, po sufutën edhe me pjesën e mënyrës se si ti krijon ambientin. Dhe qeveria në vetvete nuk ja ka krijuar dot ambientin me këto çfarë ka bërë tani, për arsye se i kanë shprehur shumë mirë dhomat që më së pari është pjesa e ambientit regulator, pra prona, zbatimi i ligjit pronësisë intelektuale, do me të në ligjit dhe sundimi ligjit që jeton në mënyrë përgjithshme, fuqizimi i fuqisë punëtore i cili deri më përpara ka qenë në kaun tjetër nga politika, tashmë po vjen këtë, dhe në përgjithësi pastaj dhe mobilizimi gjithë burimeve të rinj dhe ekselentët, për shembull, po të marrim se kjo është temë që shtohu shto miell në një farë mënyrë, por ka pak përfshirje. Unë nis me shumë vrull, po ta mbani mend para 2-3 vitesh,
dhe ekselente duhet të ishin në piedestalin e institucioneve, pavarësisht se për mua ose për grupin, për partnerët tan, është një qasje gabuar se ekselentët nuk meritojnë punën në administratë, meritojnë punojnë në sektor akademike edhe në sektorin privat, për arsye se të jesh ekselent duhet të jesh truri i vendit dhe natyrshëm që mbahet me pak ujë. Në një kohë kur pedagogët dhe akademikët ankohen se nuk kanë paga mjaftueshëm, dhe dalin në protesta dhe kërkojnë paktën të paguajnë njësoj si Kosova, besoj nuk është vlerësim për vendosjen. Edhe kjo është një paradoks. Pagat e pedagogëve si gjithë të tjerëve tashmë do të rriten. Në momentin që ata kërkojnë, nuk i jep. Ndoshta qeveria se ka pasur në program për to, se domosdoshmë do ato se s'kishte pse ta mbante sekret atyre. Kështu që politika duhet studiohen përpara dhe të futen në atë, si të them, diskutimin jo mbar popullor. Ai nuk e shëndosh. Ne jemi me grupat e interesit. Ai bëhet kur kemi qeverisje të hapur. Shqipëria nuk ka qeverisje të hapur. Shqipëria ka një qeverisje të modelit me qeveri që komunikon me publikun, por jo që vendos publiku për qeverisjen e saj. Në momentin si që bëhet dialogu kombëtar, ajo kalon një sistem tjetër pa qenë sistemi. Kështu që ja ku jemi të gjithë neve, se cili nuk kërkon që të fitojt betë promotori diçka, por thjesht të japi mendimin dhe ky mendim të stivohet dhe të përdoret si që bënë Serbia, si që bënë Macedonia, të cilat nuk zhvillohen thjesht nga çfarë kanë burime, se e thamë që s'kanë burime siç kemi ne, po zhvillohen pikërisht se përdorin kapacitetet njerëzore dhe arrin t'i avantazhojnë në rajon. Kemi hyrë tashmë në, Lidion, nëse mundem, kemi hyrë në një proces që është fushata zgjedhore, kemi nisur pak ditë më herët. Si mendoni se shpenzimet e fushatës do të ndikojnë tek shifrat e ekonomisë shqiptare gjatë 2023? Po besoj që nuk kam për të ndikuar të vit shumë, se vetë qasja që pati Partia Socialiste me fushat modeste, në një farë mënyrë të regon që është bërë fushata. Gjitho, do me thënë, qeveria bën fushat ditë për ditë, bashkia nga aneve. Nuk po them shpenzimet për flamuri, po them për të rështrime rrugës. Dy, tre shpenzime në Tiranë i shikojmë të gjithë, po bëhen, që në fakt janë të dëmshme, po të shikojmë kalot deri në rikthim të kaluar në memorien tonë këto lloj shpenzimesh, por nuk mund të arrisin dot to për arsye se nuk ka kot mjaftueshme. Fillim viti siç është ky, me zor aktivizohen projekte të lidhen me buxhetin e të tjera dhe mund të aktivizojë një pjesë të parasë pis siç kanë problem partit në vijim si mos deklarimin e tyre, dhe nga ana tjetër ajo që mund të ndodhi në këtë rast është pjesa e pritshmërive çfarë do ndodhi mbrapa, jo para, pasi edhe të ardhmë vendore që ju i keni përcjell si lajm, ka rënë për arsye se nga sa duket ka një moment që në vend që të optimizoj administrata, në fakt nga sa duket nuk po merret me punë, se po të merresh me punë do prodhosh të ardhurë, burime, po merret me gjë tjetër dhe kjo është e dëmshme në mentalitetin e asaj se çfarë ne kërkojmë dhe besojmë nga pushteti vendor, i cili duhet të ishte më i fortë se para reformës. Dhe do të mblidhen në mënyrë të vrrullshme pas zgjedhjeve. Po nuk besoj të mblidhen, se ato që harrohen të mblidhen është shumë vështirë të mblidhen, se rriten kostot. Nga ana tjetër, kjo është një temë ndoshta do të diskutojmë herë tjetër, vetë kapacitetet vendore që kanë në dispozicion nuk arrin dot të ndërthurën me qeverisjen qendrore, me Ministrinë e Financave për të bërë atë lidhje, po marr këtu shembullin e kadastrës fiskale, e cila nga mos aktivizimi për shkak të nxitimit të politikës së qeverisjes qendrore i ka lënë në bal të, po ata do ta kishin burimin kryesor në mos ndër burimet. Dhe ne nga sa pam, ata se kanë më. Pjesa e lëvizjes popullsisë, e cila çdo individ në fshat, po dhe qoftë në qytet, ka një ngarkesë fiskale për sa i përket taksës tokës apo taksës pasurisë. Me ikin e tyre, me mos azhornimin e regjistrave, ata ngelen debitor aty dhe është një pjesë e borxheve që ata i planifikojnë. Këta s'kan ku i paguajnë se kanë ikur dhe nga 100% që duhet mblidheshin të ardhat, se është e mundur të mblidhen, mblidhen 65-70%. Kaq është niveli mesatar përveç Tiranës, e cila jemi vetë dëshmitar dhe në raportës përmendur që është gati dy fishi i barrës fiskale si taksa vendore, raport me gjithë Shqipërinë. Zotë Gjokutaj, faleminderit që ishit në studio. Temat janë komplekse, gjithashtu kanë edhe duan edhe kohën për tu sqaruar, por kaq kohë kishim në dispozicion, do diskutojmë patjetër erës. Kënaqësi me ju.